Komendi i Ungjillit të Shën Lukajt. Të nderuar miq Radio Ngjallja, ku po dëgjojmë sërish në Komendin e Ungjillit sipas Shën Lukajt. Sot do të vazhdojmë me vargjet 36 deri në 53 kapitullit 24, i cili siç e kemi theksuar dhe më parë, është dhe kapitulli i fundit i Ungjillit sipas Shën Lukajt. Jemi përpjekur përgjatë gjithë këtyre emisioneve të shpjegojmë sado pak për një kuptim përciptas pikërisht rreth fjalëve të shkruara në Ungjillin e Shën Lukajt. Nuk është një studim apo një koment i thellë, varg për varg, por jemi përpjekur të sjellim një kuptim sipas shpjegimit të dhe mësimit të kishës sonë të shenjtë. Përpara se të fillojmë me vargjet e para të kësaj pjese të sotme, pra me vargjet 36 në vazhdim, dua të ndalem pak tek identiteti i dy dishepujve në Emaus. Pra folëm në emision e radhës se si Zoti u shfaqet dy dishepujve të tij në rrugën për Emaus, të cilët e njohën vetëm kur Zoti ndau dhe theu bukën para syve të tyre. Por kush ishin këta dy dishepuj? Kleopa shkurtimi emrit Kleopatros, si që përdorej Antipas si shkurtimi emrit Antipatros, dhe ka origjinë greke. Nuk duhet të ngatërohet me Kleopain e përmendur tek Ungjilli sipas Shën Ioanit kapitulli 19 vargu 25. Në emrin Kleopa, shkronja O i korrespondon shkronjës Omega, pra në gjuhën greke. Ndërsa tek Kleopa, i përmendur në pasazhin e Emausit, zakonisht shkronja O shkruhet me OU në greqisht, por jo me Omega. Pra, nuk bëhet fjalë për të njëjtin person. Kleopa banonte në Emaus dhe bënte pjesë në grupin e nxënësve të Isuit. Arsyeja pse apostulli Lukaj na shfaq identitetin e tij ishte jo vetëm sepse ai ishte dëshmimtar okular, por edhe për shkak të rolit të rëndësishëm që do të luante më vonë në kishën e Jeruzalemit. Kush ishte personi tjetër, emri i cilit nuk na jepet? Sipas një traditë të hershme që reflektohet edhe në lutjen që themi përpara udhëtimeve, thuhet se nxënësi ishte vet apostulli Lukaj. Megjithatë, ky amendësim mendohet të mos jetë i saktë, pasi Shën Lukaj ishte antiokian me prejardhje pagane dhe nuk mund të kishte qenë në Emaus. Përveç kësaj, vet apostulli shkruan se për hartimin e Ungjillit mori dëshmi nga shumë dëshmitar okular, gjë që nuk do të kishte kuptim nëse dha i vet ishte njëri prej tyre. Në rastet kur Shën Lukaj ka qenë i përfshirë në rrëfimin e tij, siç na tregohet për shembull tek libri i Veprave të Apostujve, kapitulli 16 vargjet 10 deri në 17, te kapitulli 20 vargjet 5 deri në 15, te kapitulli 21 vargjet 1 deri në 8, te kapitulli 27 1 dhe kapitulli 28 vargu 16, ka përdorur për emrin në vetën e parë shumës ne, gjë që nuk ndodh në këtë pasazh. Mbetet vetëm të pranojmë anonimitetin e dishepullit, cili do qoftë identiteti i tij duhet kishin qenë miq të ngushtë me Kleopën. Pas ngjarjeve trondice të pësimit dhe vdekjes së Krishtit, dishepujt gjenin mbështetjen në miqësinë dhe dashurinë e njëri tjetrit. Le të nisim tani pa humbur kohë me vargjet 36 deri në 43. Dhe lexojmë. Edhe ndërsa ata po flisnin këto, vet Isui qëndroi në mes tyre dhe u thotë: "Paqe mbi ju." Por ata u tremën e u frikësuan, sepse u dukej se po shihnin ndonjë frymë. Edhe ai u tha: "Pse jeni të trazuar dhe pse ngrihen mendime në zemrat tuaja? Shihni duart e mia dhe këmbët e mia, se jam unë vet. Prekmëni dhe shihni se fryma s'ka mishe eshtra, siç më shihni mua të kem." Edhe si tha këtë, u tregoi duart edhe këmbët. Por ndërsa ata nuk besonin ende nga gëzimi dhe çuditeshin, u tha atyre: "A keni gjë për të ngrënë këtu?" Edhe ata i dhanë një copë peshk të pjekur dhe hoje mjalti, dhe i mori e hëngri përpara tyre.
Dy dishepujt e Emausit i vizituan nxënësit e tjerë në mbrëmjen e ditës së parë të javës. Ndërsa po tregonin njëri tjetrit për shfaqjen e mësuesit të tyre, vetë Jesui qëndroi në mes tyre. Kur ungjëllori Ioani përshkroi këtë ngjarje në Ungjillin e tij, pra në kapitullin 20, vargjet 19 deri në 23, thoshte se dyert ishin të mbyllura e të siguruara mirë, dhe Jesui kaloi përmes tyre. Pas ngjalljes së tij, koha dhe hapësira e kësaj bote nuk përbënin më pengesë për ta. Ajo ishte hera e parë që Jesui u shfaq të gjithë dishepujve pas ngjalljes së tij. Pas vdekjes së Zotit, ata detyroheshin të kyçnin dyert mirë nga frika e judejve, kështu që mund të merret me mend frika e madhe që i pushtoi kur pan Jesuin, sepse u dukej se po shiknin ndonjë frym. Për këtë arsye, Jesui nxitoi të qetësonte edhe i pyeti me zë të butë: pse jeni të trazuar dhe pse ngrihen mendime në zemrat tuaja? Për t'u hequr çdo hije dyshimi, ai u tregoi duart dhe këmbët e tij, ku kishin mbetur ende shenjat e goshtëve, si dëshmi e dashurisë dhe sakrificës së përjetshme të Perëndisë për njerëzit. Duke njohur druajtjen dhe dobësinë e tyre, i ftoi t'i preknin vetë shenjat për t'u bindur. Ishte plotësisht real me mish dhe eshtra, dhe jo ndonjë frymë. Aq i madh ishte gëzimi i tyre sa që nuk parinin dot t'u besonin syve. Ndërsa po qëndronin në heshtje e të mrekulluar, u tha atyre: a keni gjë për të ngrënë këtu? Edhe ata i dha një copë peshk të pjekur dhe hoje mjalti. Edhe ai mori e hëngri përpara tyre, për t'i bindur se ishte real. Në rrëfimin e shfaqjes së Jesuit pas ngjalljes, Shën Lukaj mundohet të japë sa më shumë prova të besueshme, të cilat vinë në shkallëzim gjitës. Në vargjet 1-11, gratë miropruse gjetën varin të boshatisur, por nuk e panë Krishtin. Më pas, në vargjet 13, vargu 31, a ju shfaq nxënësve, por u zhduk prej tyre sa po ata kuptuan se kush ishte. Ndërsa në vargjet 36, në vazhdim, Jesui ju shfaq të 11-ve, duke i bindur për vërtetësinë e tij. Pra, sa më shumë kohë që kalonte, aq më tepër bindëse bëheshin faktet për ngjalljen e tij. Mund të shtojmë edhe diçka të fundit lidhur me trupin e ngjallur të Zotit. Ashtu siç përshkruhet nga apostull Pavli tek letra e parë që dërgon korintianëve, kapitulli 15, vargu 44, trupi i Jesuit ishte shpirtëror. Kjo nuk nënkupton frymor ose i paprekshëm, por i çliruan nga çdo limit apo pengese e kohës dhe hapësirës, gjë që shpjegon se si Jesui mund të shfaqej në vende të largëta në kohë të shkurtër apo të kalonte përmes dyereve dhe mureve. Trupi i tij i ngjallur vazhdonte të ishte prej mishi dhe kockash, por tashmë qenia e tij i përkiste realitetit të përmbydheshëm. Dhe tani vazhdojmë me vargje 44 deri në 49 dhe lexojmë: pastaj u tha atyre: këto janë fjalët që ju fola juve kur ende isha bashkë me ju, se duhet të përmbushen gjithë ato që janë shkruar në ligjin e Mojsiut dhe në profetët dhe në psalmet për mua. Atëherë u hapi mendin atyre që të kuptonin shkrimet, edhe u tha atyre se kështu shkruar dhe kështu duhej të pësonte Krishti, edhe të ngjallej prej së vdekurish të tretën ditë, edhe të predikohej në emrin e tij pendim dhe ndjes mëkatesh në gjithë kombet, duke nisur nga Jeruzalemi. Dhe ju jeni dëshmimtar për këto, edhe ja unë tek po dërgoj premtimin e atit tim mbi ju, dhe ju rini në qytetin e Jeruzalemit derisa të visheni me fuqi prej së larti. Në këtë pasazh përfshihet gjithë mësimi i Zotit tonë Jesu Krisht përgjatë 40 ditëve që qëndroi me nxënësit pas ngjalljes së tij. Shën Lukaj e përmbledh gjithë mësimin në një pasazh. Ky mësim i dha nxënësve disa ditë para ngjitjes së Jesuit në qiej, kur të gjithë nxënësit ishin mbledhur në Galile. Megjithatë, këtu Jesui i porositi të mos largohen nga Jeruzalemi. Kështu që udhëtimi në Galile duhet të ketë ndodhur që më parë. Gjithashtu, duke krahasuar edhe me ungjitë e tjerë sinoptik, kuptojmë se fjalët e Jesuit janë thënë më vonë se ato të vargjeve 36 e Matei,
të cilat i përkisni ditës së parë të shfaqjes së tij pas ngjalljes. Menjëherë pas këtij mësimi, pra vargjet 44 deri në 49, Jesu i dërgoi nxënësit e tij deri në Betani para se të ngjitej tek ati 40 ditë pas ngjalljes së tij. Në këto vargje, Jesu ju tregon nxënësve se gjithçka ndodhi siç kishin parathënë profetët, sipas vullnetit të Perëndisë. Ashtu siç u kishte mësuar para se të vdiste. Biri njeriut duhet të pësonte shumë e të vritej, e të ngjallej më pas me lavdi. Dhe ndodhi pikërisht kështu, se duhet të përmbusheshin gjithë ato që ishin shkruar në ligjin e Mojsiut dhe në profetët dhe në psalmet. Ndërsa po u thoshte këto, u hapi mendin atyre që të kuptonin shkrimet dhe u shpjegoi çdo pasazh që bënte fjalë për profecitë që u përmbushën tek ai. Prandaj, dhjata e vjetër mund kuptohet vetëm në dritën e Krishtit. Më pas, i përmblodhi të gjitha shkrimet dhe u tha se kështu duhet të pësonte Krishti, edhe të ngjallej prej së vdekurish të tretën ditë. Gjithashtu, edhe misioni dishepujve ishte profetizuar që më parë, të predikoi në emrin e tij pendim dhe ndjes mëkatesh në të gjithë kombet, duke nisur nga Jeruzalemi. E gjithë bota që dërgjej në nënvargojnë të mëkatit, të fajt dhe të vdekjes, do të shikte dritën e shpëtimit. Mbretëria nuk do të udhurohej vetëm judejve, por të gjithë atyre që pendoheshin dhe besonin në emrin e Zotit Krisht. Këtë lajmë të mirë, dishepuj duhet të shpërndanin në mbar botën. Pasi ishin dëshmimtarë për të gjitha sa ndodhën, nuk do të ishin vetëm në misionin e tyre të vështirë. Vetë Jesui do të dërgonte premtimin e atit mbi ta, shpirtin e së vërtetës, që do t'u jepte fuqi prej së larti, për të qënë dëshmimtar të ti në të gjithë botën. Shpirti shenjtë quhet premtimi i atit, pasi Perëndia kishte premtuar se do të derdhte nga fryma e tij për çdo mish. Si të përmbushej ky premtim, dishepujt do të predikonin në të gjithë kombet, duke nisur nga Jeruzalemi. Prandaj u porositën të mos largoheshin nga qyteti, derisa të visheshin me fuqi prej së larti. Marrja e shpirtit të shenjtë krahasohet metaforikisht me veshjen, si imazhi klasik i dhjatës së vjetër. Ashtu si profetët e hershëm, edhe dishepujve do t'u jepë fuqi për të bërë vepra të mëdha. Dhe tani do ndalemi me vargjet e fundit të kapitullit 24 të Ungjillit sipas Shën Lukait, vargjet 50 deri në 53, ku na tregohet ngjitja e Zotit Krisht në qiej. Dhe pikërisht me këto vargje mbyllet edhe Ungjilli i Shën Lukait. Dhe lexojmë. Pastaj nxori jashtë deri në Betani dhe ngriti duart e tij e i bekoi. Edhe duke i bekuar ata, ai u nda prej tyre dhe u ngjit në qiell. Edhe ata si u falin atij, u kthyen në Jeruzalem me gëzim të madh. Edhe ishin gjithnjë në tempull, duke himnuar e duke bekuar Perëndin. Amin. Si u tha këto fjalë më lart, Zoti Krisht i nxori jashtë deri në Betani, në rrafshinën lindore të malit të Ullinjve. Pra nuk i largoi shumë nga qyteti ku i porositit qëndronin, por në të dalë të tij, për të patur disa momente vetëm me ta, para se të ngjitej përsëri në qiell. Dhe ngriti duart e tij i bekoi për herë të fundit, siç bekonin kryepritrinjt. Dhe duke i bekuar ata, ai u nda prej tyre dhe u ngjit në qiell. Dhe tani edhe për herë, Zoti Krisht vazhdon të bekoi kishën e tij të shenjtë nga lart, ndërsa ne e adhurojmë mbi të gjithë dhenë, duke i lejuar apostujt të shikonin ngjitjen e tij në qiell, në vend që të zhdukej papritur prej tyre. Ai i shfaq se si që nga i momente më tej, do të qëndronte në të djathtë të atit. Pasi e pan Krishtin të ngjitej në qiell, u kthyen në Jeruzalem me gëzim të madh, edhe ishin gjithnjë në tempull duke himnuar Perëndin. Shohim se Ungjilli i Shën Lukait përfundoi po aty ku nisi, në tempullin e shenjtë. Përfundon me gëzimin e apostujve që bekonin Perëndin çdo ditë. Shohim se Ungjilli i Shën Lukait përfundoi po aty ku nisi, në tempullin e shenjtë. Përfundon me gëzimin e apostujve që bekonin Perëndin çdo ditë.
duke cilësuar këtë gëzim si themel, qëllim dhe rezultat të ungjillit. Shëlluka ishte apostulli vetëm që rëfen ngjitjen e Zotit Krisht në qiell. Ky detaj është veçanërisht i rëndësishëm, pasi theksohet natyra qiellore e mbretërisë së Perëndisë. Jesui nuk ishte mbret i ndonjë mbretërie toksore dhe nuk erdhi për të përmbysur pushtetin romak. Përkundrazi, është mbret qiellor dhe mbretëria e tij nuk është prej kësaj bote. Ngjitja në qiell shënon fundin e ungjillit të Shëllukait. Pjesa e parë të shkrimeve të tij që vijon me veprat e apostujve. Zoti Krisht erdhi për të sjellë lajmin e mirë të gjithë të varfërve e të pashpresve, që kërkonin një shpëtimtar. Apostujt u dërguan për të përhapur pikërisht këtë lajm të mirë, se shpëtimtari kishte ardhur në botë. Amin. Dhe këtu nderuar miqë, mbyllim edhe komentin e ungjillit sipas Shëllukait. Më lejoni të falenderoj dhe të gjithë bashkëpunëtorët e mi të cilët e bën të mundur realizimin e këtij emisioni. Gjithashtu një falendrim i veçantë i shkon edhe zonjushës Ana Bërbati, e cila tani punon në kishën tonë ortodokse, e cila më ndihmoi jashtëzakonisht shumë për realizimin dhe bërjen të mundur të këtij ungjilli, të cilën e sollëm këtu në Radio Ngjallja. Së bashku do të dëgjohemi sërish në emisione të tjera. Mirë dëgjofshi. Dëgjuat komenti i ungjillit të Shëllukait.